Në kuvent akoma nuk ka asnjë nismë për ndryshimin e kodit zgjedhor dhe rregullimin e çështjes së numrit të tepërt të votuesve në njësinë zgjedhore numër 6. Ish-deputeti Ismet Ramadani vlerëson se konstatimi i KSZ-s për shkelje ligjore e vërteton atë që për një kohë të gjatë flitej në opinion për diskriminim të votës së shqiptarëve. Edhe nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor u dëshmua se i kalon ato limite pra të cilat janë edhe ligjore dhe kushtetuese për numrin e votuesve në këtë njësi, pra më shumë se të tjerat, dhe ku është interesant në njësin ku shumica e deputetëve gjatë votimit dalin shqiptar. Ramadani kujton se liderët shqiptar dështuan në mbrojtjen e interesave shqiptare gjatë bisedimeve politike, dhe kjo pikë ishte njëra prej këtyre interesave. Si zgjidhje më të mirë, Ramadani parasheh shkuarin në zgjedhje me vetëm një njësi zgjedhore. Dhe ajo që ishte mundësia më e lehtë, partitë politike shqiptare nuk e shfrytzuan, ai ishte kërkesë ka hershme e subjekteve shqiptare që nga 90-ta e këndej, që të shkohet me një njësi zgjedhore, dhe atëherë definitivisht nuk do të ndesheshim me këtë problem dhe ndoshta mundësia për të fituar më shumë deputet në bllokun shqiptar do të ishte shumë më e madhe. Ditë më parë, KSZ-ja njoftoi Kuvendin, Ministrinë e Drejtësisë dhe partitë politike se njësia zgjedhore numër 6 e kalon kufirin e lejuar prej plus 5% votuesish më shumë se njësitë e tjera. Një njoftim të këtillë KSZ-ja e bëri edhe muaj më parë, por partitë politike e shpërfillën atë gjatë bisedimeve dhe as Kuvendi nuk ndryshoi kodin zgjedhor. Së fundmi partitë politike premtuan zgjidhje të problemit, kurse flitet për ndryshim të kufive administrativ të njësive zgjedhore dhe transferim të një numri të vogël të votuesish nga njësia e 6 në njësinë e 5 zgjedhore.